Më shpëndja dhe e ka atër që vim sërsh në Alt Telekom për të ndarë të qmimet. Bëhet fjallë për shorteo në Rimbush dhe Pedalo, ku ju të 10 jeni fitues. Është java e 4, do të jemi dhe për 2 javët e tjera në vazhdim. Për të bërë pjesë e këti shorteo, mjafton thjesht të blini një nga paketat e kësaj kompanije. Alp Telekom vazhdon me fushatën e saj Rimbush dhe Pedalo, ku edhe këtë javë janë shpadhur 10 fituesit e radhës. Nuk ka munguar edhe atmosfera festive, ku mes të tjerave fituesit shprehen shumë të kënaqur me dhuratat e fituara çdo javë. Falënderoj kompaninë, ja dhurat e saktë për te, i besojmë se kompania dhe vazhdojmë të abonentin të këtë kompani. Për nërë të thamë me drejten shumë i gëzumë, që nuk e pritshim një dhurat tjilë. Keni shumë përdorues të tjerë, pjesëtar familjes në biçikletë? Gjithë e përdorim biçikletën, bila dhe kem nevojitë shumë. Këtë biçikletë e përdorni jo? Po si shumë. E katër numra kena zjesaj, me i dhe mis kena zanë një shëpime shumë mirë, edhe hapsinë për problemin e valve. Ju jeni fitues se kësa jave, do vazhdojni të aktivizoni paketat, kemi dhe dy javë të tjera. Po atjetër, regullisht. Sa shpesh i bëm këto paketat? Çdo herë që marrën paketat, direkt paketat tjetër. Si të duket? Çfarë ti përdor më shumë, janë minutat, mesazhet apo internetin? Internetin. E falenderoj këtë kompani që kanë ka shumë serioze. I aktivizoni shpesh paketat? Çdo muaj. Po nga pjesëtarët e familjes suaj, kush do hidhet në shorten mendoni ju për javën që vjen? Po pa tjetër gruaja se fëmijën si kam këtu. Biçikletën kush do e përdori? Vetë. Të gjithë abonentët e Alt Telekom duhet të vazhdojnë të bëjnë ofertat e miqësisë për të pasur mundësi për të shpallur fitues. Prej disa javësh qytetarët shkodranë, njëkohësisht abonentë Alt Telekom, janë shpërblyer me dhurata që në këtë qytet vlerësohen shumë siç janë biçikletat.